nivele shumë të qartë. Zonën tjetër, Fronca, me gjithë pyjet që i ka, dhe mund është gjenabre për futbolin me shku në finale, pa dhonë asë një gullë. Vetë thonë të bre, ka dhonë gullë. është gjenab i futbolin dhe pja tjune njerëzë që e këshyri në futbolin me shku një ekip në finale, po, me shku të më dhonë në finale, pa dhonë gullë. është gjenab me mujtë smonë në kur prej fillimit, dhe mund ka dhonë gullë, ka bo shumë për me shku këtë finale, dhe mund. Realisht të të ka fitu ma e mirë. Pa marësisht që Loja nuk ka qenë dominusë që kemi prit në Asponin, ka posë momentin të caktum që po prapë të parezikë shumë Franca. Prapë me dy gjusëm raste që i patë, po prapë parezikë shumë. Unë menej që prapë në gjitha të përfitoj fitoj ekipa që jo tjesh me fitu, sepse realisht ekipet që i lujnë si kur Asponja është më katëmës me prejkë finale. Sepse prej fitë ndeshe sport dhe më thonë, prej ndeshe sport dhe më thonë, nëse s'ga bëj nuk e di, dy gola i ka morë krejtë, nëse s'ga bëj i ka shenu 12, 13, nuk e di sa. Moj me qeni ka bëshu. Gollat e shenu me... Kurse kundërshtarët me dy kësin e autogolla, me gjysë shpjetit të shku të lujtë, tu hupu mbrojshin pare. Së më nëshme fituash të qysh. Paru klecin më së ke pasat? Lecin e këmë po, u banu, pa, po shkori dhe, po lecin ma këni këthy ju, se lecin e këmë përresponin, po të i këmë presë janë të madhe, jo, e shtetë më këthy ka Franca. Jo, nëse këmë këthy i shuaj, me rezultatë gjithë të mërgjia. Të i këmë përresja. Ama paru, të në vëndjet nuk e ka që më këthy ka shtetë. Me sponin, paru, këtë këmë nëse është titan, se sponin e të li këmë, ajë, di dole akumë. Më në Lecis, për javlej, ka mo mi dalë këndër Farukut. Jo, Farukut. Ja, o këta podi, jo me kote këmë thonë fillim. Profa, 1-2 Franca, Leci, 0-1 Franca dhe o këta podi i Euroduelit, 2-0 Spania Franca. Për një të deshë më kryes, ajo, ke aksioni mirë, po... Kola në fillim. Dëmonë, s'kam bua se aksioni, asë njerë Franca dhe sonte. Kjo bluzë e Farukut të regën që është tifos me Hollandën. Në finale, a? Nësë shkanë. Se di me kanë jam, po... Me që ta sonde që në gjajshëm që është e kam. Artanat, befasaj të sonde kjo loj e Sponjes ka që mirë, apo forma ju e mirë e Francës, si e pove ti këtë ndeshje? Po, duke po për prizmit të një muzikanti, përgjësisht kjo ndodhë dhe në muzike një eta gjo. Nuk do më thonë që dushmi pas kretë muzikantat e mirë, për përbo muzikët mirë. Historia botnore në të regonë ndryshë. Duhet me pas të të me qenë kompakt fillimisht, me mëndu njësoj, edhe për ndryshë muzika të regon të kundërzen. Shumica e grupeve të mirë, botnore, nëse i merë individualisht, nuk kanë nëjë substancë shumë interesantë, mirë, po si grupë funksionojnë. E mëndoj që